Në gjimnaze ka fiktivitet të lartë notash. Në gjuhë shqipe, letërsi dhe matematik, maturantët kanë diferencë 3 deri në 4 nota mes vlerësimit vjetor dhe provimeve të maturës. Kjo ka dalë në pa nga analiza e maturës shtetërore. Drejtoresha e qendrës së shërbimeve arsimore Aurora Balliu tregoi qarqet më problematike. Në London gjuhë shqipe dhe letërsi, e para është Kavaja me 8.14% të maturantëve që kanë një diferencë të tillë me plus minus 3 nota nga matura apo nga vjetorja. Më pas është Tropoja me 6.91, Kuksi me 6.81, Korça me 6.68 në Londën e matematikës dhe përqindja më e lartë është në Has me 27.47. Më pas Kavaj 21.02, Kuksi 19.15, Tropoja 18.18, Kurbini 16.54, Gramshi 15.70, Dibra 13. Kjo si pas Ministres Arsimit e Viskushi, tregon gjithashtu se administrimi i provimeve të maturës ka dështuar. Prandaj këtë vit, maturantët do t'i nështrohen testeve në pallat e sporti, auditore universitetesh e të tjera hapësire të mëdha, të cilat do të monitorohen me kamera. Pra aty ku një maturant ka marrë 3 apo edhe 4, kemi dhe raste edhe 4, no, janë shumë të ralla, po gjithsesi janë nota më të larta se mesatarja vjetore, kjo tregon që procesi administrimit në atë zonë, në atë klasë ka dështuar. Kështu që masa e parë është zhvillimi në mjedise të mëdha, ku të gjithë janë të monitoruar, ku ka kamera sigurie dhe ne këtu do të kërkojmë bashkëpunim të ngusht me bashkit, në mënyrë që qoftë salat e palatit të sportit, apo edhe salat të universiteteve në ato qytete ku ka universitete, ne t'i vëmë në dispozicion të maturantëve. Për herë të parë këtë vit, për maturantët me aftësi ndryshe, do të hartohet një test i veçantë, ndërsa ata që zgjedhin të ndjekin studimet e larta për mjekësi të përgjithshme, do t'i japin dhe një provim shtesë. Nga analiza e maturës rezultoi se lëndët më të pëlqyera janë biologjia, ekonomia dhe filozofia. Edhe këtë vit doli në pas se maturantët kanë mangësi në gjuhë shqipe, letërsi dhe matematik dhe njohuri më të mira në gjuhë të huaj. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.